gjithë dopsitë e tua tek unë, fizike, emocionale dhe shpirtërore. Shlodhu në ngushëllimin e pranisime dhe mendoj që për mua asgjë nuk është e pamundur. Hiq mendimet nga problemet e tua, që të mund të drejtosh vëmendjen tënde drejt meje. Kujto që unë mund të bëj pafundësisht më shumë se sa mund të më kërkosh apo imagjinosh ndonjëherë. Mundohu të arrish të shikosh atë që po bëj tani, në vend që të mundohesh të më bësh të bëj këtë apo atë. Ku shqetësimi dhe frika të mundohen të futen në mendimet e tua, kujto që unë jam pariu yt. Është fakt i pandryshueshëm që unë kujdesem për ty. Prandaj nuk e arsye të kesh frikë për asgjë. Më nështroju vullnetit tim dhe mos u mundo më gjatë të kesh kontrol për jetën tënde. Edhe nëse duket e frikshme dhe rrezikshme, askund nuk je më i sigurt se sa në vullnetin tim.